Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen e ish-kryetarit të Bashkisë së Bulqizës, Lefter Alla. Pjesë e kësaj dosje janë dhe 12 persona të tjerë të arrestuar gjithashtu për shkelje të barazisë në tendera dhe për shpërdorim detyre. Lefter Alla dhe 12 persona të tjerë u arrestuan në mars të këtij viti. Ai dyshohet se në bashkëpunim me një ish-zyrtar favorizoi dy kompani gjatë procedurave të tenderit për një ujësjellës. Sipas hetimeve, Alla favorizoi kompaninë Aqif Koneshës. Tenderi kishte një vlerë afro 3 milionë euro.